Zgjedhjet e së dielës në Kosovë kanë sjellë ndryshime tektonike në politik. Kështu shprehet presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në një analizë pas votimeve në katër komunat në veri të Kosovës, duke paralajmëruar një ashpërsim të gjuhës së tij, jo vetëm ndaj qeverisë së kryeministrit Albin Kurti, por edhe ndaj perëndimit. Ai pretendoi se në zgjedhje dolën vetëm 13 serb, dy prej të cilëve gabimisht, duke e konsideruar këtë zhvillim kryengritje politike paqësore e popullit serb dhe njëkohësisht piknisje të një periudhe tepër të vështirë. Zgjedhjet në Kosovë dhe Metohi tregon disa gjëra të mira dhe disa jashtëzakonisht të vështira. Na tregon dështimin zgjedhor të Kurtit dhe Quintit. Ky është një rezultat historik sepse diçka e tillë nuk ka ndodhur në Europë që nga lufta e dytë botërore. Vetëm 0.02% e njerëzve dolën në votime. Populli serb tregoi se kërkon një qasje krejtësisht të ndryshme, para së gjithash nga bashkësia ndërkombëtare dhe para së gjithash po i referohen fuqive perëndimore. Vučić shtoi se Serbia nuk ka nevojë për një konflikt me NATO-n, teksa paralajmëroi se nuk do të lejojë ato që e quajti poshtërim të popullit serb. Presidenti nënvizoi se zgjedhjet e 23 prillit ishte një referendum për serbët për të treguar se kë nuk duan në veri të Kosovës. Më pas ai kaloi në një sulm të drejtpërdrejtë, duke pohuar një qëndrim që shkel marrëveshjen dhe aneksin e Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve Kosov-Serbi. Ne do të votojmë kundër antarësimit të tashtoqyrtërës Kosovë në Këshillin e Evropës dhe mos na gënjeni e mashtroni më. Po drejtohemi atyre nga Europa dhe bota, që mendojnë se kanë të drejtë të interpretojnë gjërat ashtu siç duan dhe jo ashtu siç janë të shkruara. Ata mendojnë se na gënjejnë dhe na mashtrojnë. Vučić foli edhe për takimin në nivelit të lartë me Kurtin, të caktuar për në datën 2 maj, duke zbuluar se nuk ka vendosur ende nëse do të shkojë në Bruksel ose jo. Gjithashtu shtoi se nuk ja ka shtrënguar kurrë dorën kryeministrit të Kosovës, teksa përsëriti fjalitë e tij të zakonshme tashmë, se Kurti nuk do dialog, por vetëm njohjen e pavarësisë.